unë si kronologji. Qato probleme që i ka pas Raman Haradini, kur e ka bo transferimin nga Remzi Ejupi te aj, qato probleme janë shoqëru te transferimi të këta tre pronarët, një Pereva, kush ato të ky Krasniqi me tjetrën. Pra, nuk është e definume, për shta se publikojnë se me të kishin prit me rri gjyks, këne i rezultati nuk ja jap atë mundësi me dalë me mëshot gjyksit forcës që janë kërkun, janë veç 3-4 pikë larg barazit, dhe këta djem të ri që kanë arrit me hin në atë kombinat, krejt kjo lojë u bo me pariru mos me lo me ardhë Altin Lala me bli klubin. Tash po ta Altin Lala. Altin Lala, që ka qenë një prej pretendentëve kryesor e që krejt opinioni sportiv e ki. Këtë informatë? Unë e kam këgjat konfirmuar, dhe unë nuk ja fus këtë. Si kuna gjera i Hajrizi. Unë i kam këgjat konfirmuar. Ti kohëve të fundit edhe të qesin video, edhe bash bëjmë pas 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 tani bash. Ani durani edhe një minutë tani. Po ti po përmend emrin. Me duru vëlla se ja ke fut kot bash bash për çdo Altin Loni se pas tani kur që pas tani me po si tiroj çka s'di ti ha që do të garantoj për 99% që sot. Dhe këta djemt kanë menu. Unë e garantoj që sot. Hajde një minutë se du me i kontrollu edhe profën. Këta djemt kanë menu që unë njëjtë sikur na me qit macchiato për atij aparati. Sikur na menaxhu e kish me qenë me majt një skuadër të madhe. Nuk është njëjtë. Një skuadër As nuk është njëjtë si me shit pemë e perime. Ne po e dim. As nuk është njëjtë si me shit. Se po mungon e tash trego as nuk është njëjtë zyrtar me tifozët, me opinionin, me mediat. As nuk është njëjtë si me shit pemë e perime, mandarine patlixhan, sikur na me udhëheq Prishtinën, nuk janë njëjtë. Jo. E. Jo vetëm edhe tjetrin element që shumë me rëndësi. Nuk mundesh me thonë unë jam pronari, pa u definu zyrtarisht, pa një kontrat noterizuar të vërtetuar në gjykatë kështu me procedura që du legjislacioni të na i parashe mirë, pa i kry që ato, me dal para lojtarëve me thonë qyre te që ta ke kuku që tash jam unë, dhe që ti ec me shtëpi se ti s'je trajner kom ardhë Afrim Toffoloni, dhe ati tani me thonë ec se Alban Dragushin e kam dëst të marr për administratikë të bi, edhe me pretendu Evropën. Ja, tana qitu një klubi profesional si ndodh, për çta del Drita kampion? Për qitu probleme të njëjtë. Drita del kampion se i fiton ndeshjet. Po pra, i fiton. Trajner. Sa del kampion Drita? Hajde, hajde të lutem një një. Tash po del aty të lutem një vendim rreth kësaj. Bujar, dëgjo. Qyre ti edhe Roberti, veç një ka e futi se Bujar, lutem, qyre, na kem shumë eksperiencë Ti edhe Robi, ja jeni Na, thashe thana, thashe thana, mu bo aktuel, mu bo pak adim ma, ma publik. Jo, dim, s'dim, shiqo. Na, na nuk kemi vetëm fjalë. Studio, një ambient, që kjo qikën e re e tranum, Ai të livdë ti, ti e livdë ato. Ai e livdë ato. Ky e livdë ato. Pa lënë këtë. O, Bujar, Bujar. Hajde trajner këtu. Bujar, shiqo, kështu. Hajde ky trajner. Po nalja vëlla se janë ardhë, ky e livdën Gjeraj. Po ti ndalë bre burrë me për Gjeraj livdën. Jo, jo. Po na jemi, na jemi nivel profesional, ti nuk je nivel profesional. Ti, po kre tituj ti kemi. Kre tituj kemi. Po ti si din. Po s'din ti. Po leve s'osht ai kampion, kampion t'ja thave në tavolinë, ndër tavolina, ke thonë? Po, e po çka po masit atë? Mos më shtin ma keq. Jo, jo, në kodusën kam qenë. Bujar, shiqo, Bujar, se të na nuk është.